Mirëmbrëma miq të dashur, po takohemi përsëri në episodin tonë të tretë në Distrikt, në kanalin tonë YouTube dhe në të gjitha platformat e rrjeteve sociale. E sot kam kënaqësinë sepse kam një të ftuar mjaft special, i cili është Ermal Fezullahu. Ermal, mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Mirëmbrëma, Lori, faleminderit shumë. Kënaqësi edhe që jam me ty. Faleminderit shumë për ftesën. Ki shumë energji pozitive këtu ku shkon thonë. Edhe pse dalin ti rolla. Po, e vërtet. Ka njerë kam energji të mirë, ka njerë edhe s'kam. Njerëz jemi pi gjakut mishit. Nuk jemi gjithmonë me disponim të njëjtë. Po të na është e vërtet të artista që duhet gjithmonë me pas. Me rrezatu pozitivitet, për shkak të punës që e kem, profesionit që e kem. Të paktën nëse vendos me dalë në publik, duhesh me qenë. Duhesh me qenë i afërt. Qysh e menaxhon ti këtë pjesën e ndoshta ndrytjes të emocioneve kur shpesh herë dim se gjithë njerëz kalojnë vështirësi në situata të ndryshme gjatë ditës, ndoshta edhe në fund duhesh me dalë me performu para njerëzve, që është sfidë edhe sakrificë mjaft e madhe, po besoj. Po, është e vërtet, unë jam prej artistëve që jam në udhëtime gati non-stop. Asnjë punë s'është e lehtë, mbrapa perdës çdo punë ka vështirësitë e veta. Ka njerë emocionona, ka njerë lodhem, ka njerë thëm au bo bol. Mirë po nuk e di, prap është e vetmja punë që e bëjmë me mas shumë të shpirt. Edhe kemi edhe trashëgume edhe jem mësu të e pa babin për dekada me radhë të bëjt njëjtën punë mirë e mund. Në farë forme s'muj me paramendu vetëm me bëjt diçka tjetër. Një punë tjetër? Jo. Po nëse nuk e kishe fillu këtë profesionin e këngëtarit, po. A e kishe paramendu vetëm ndoshta në një profesion tjetër? Shembull... Po, si fëmijë kam pas shumë ëndra. Edhe në shkollë kam qenë bajegën zanë si mirë, edhe i disiplinum. Ndoshta kjo është virtyt që e kam akoma në jetë, disiplinën për sa i përket muzikës edhe punës, për vete jam ma pak i disiplinum. Mirë po, këto virtyte më kanë met pak për familjes. Kom mendu me pas profesion tjetër, si fëmijë kom pas shumë ëndra. Mirë po, më ka kaplu shumë herët kjo. Profesionin? Ky profesion, ka kaplu në qysh moshën 15 vjeçare dhe ma. Edhe nana e më shpesh ma ka marrë muzika djallin thët herët. A e ndjek vetën që ndoshta me që ke fillu një moshë të hershme, ndoshta edhe me kjo pyetja që po i thu vetës a u bë boll, ndoshta me pauzu një kohë gjatë e pastaj me u rikthy, ndoshta se tu ke ditë. Jo, nuk mendoj që duhet me pauzu njeriu. Pauzat të lanë më të sekt, edhe do të gjithmonë me update tirat edhe me qenë aktual. Po ka një herë na ndodh që na hub krijimtaria, hub kreativiteti, nuk jena gjithmonë të njëjtë, nuk e kena gjithmonë të njëjtin, qysh me thonë, inspirim, ndryshon shija e muzikës. Sa është të vështirë mi najt aktual? Përpara ka pas këngë ma të mira. Po, e vërtet. Sinqerisht po tonë përpara unë zdi. Ka qenë edhe shija e ka qenë ma ndryshe. Ka këngë që nuk du me gjyku, po unë po e fus vetën mas pari në kritik, jo nuk po mire me tjetë, po. Përpara këna pas projekte ma të mira. Sa është të vështirë me qëndru në aktualitet, ndoshta Ermal? Është shumë e vështirë, për shkak se shija po ndryshon gjithmonë të publiku, edhe gjeneratat e reja vinë. Unë shpresoj edhe besoj që do të vinë edhe artistat të mirë të rinë, edhe pse për momentin jep një kritik që nuk ka shumë që nuk janë shumë punëtor artistat të ri. A nuk ka artistat të ri, apo po hezitojnë të futen këtë industri? Nuk e kam të qartë pse që shtek, po faktikisht u bën disa vite prej pandemisë e këtej shumë pak artista të ri që kanë pas sukses. Nuk i ndalon askush, se thonë nga njerë po punojnë me klane, po punojnë me grupe, tash është ma e lehtë, tash është YouTube, tash është rrjeti social, është TikToku, gjitha platformat e kanë shumë atlet për me avancu. Përpara kanë qenë vetëm televizioni. Televizion ka qenë ma problematike, se ka qenë numri ma i cekt, s'po di. Me shpresë që do të vinë artistat të ri, do të ketë artistat të ri. E përmende edhe trashëgimin e artit ndoshta po profesionit që është edhe Agja Sabri, që po i drejtohem ashtu pasi që gjithë në fakt e njohin si një artist shumë të madh dhe i kam jetu po ashtu kohës. Po, ajo është njeriu më i disiplinum që unë e njoh.
edhe është shumë punëtor. Edhe unë I tham tash kur thom ka njerë mu nalë, unë thëm, po ku mu nalë, unë kur ai nuk nalët. Kur ai nuk po nalet, po. Edhe ai është ekzemplar për gjithë neve. Se për moshën që e ka afër 80 vite, me pas gjithë këtë fuqi, me pas gjithë këtë energji, edhe asnjëherë në jetën time nuk e kom nitu u thonë u lodha, për shembull. Ose pyetën a u bë boll. Ndoshta ka pauzu pak më shumë. Ka pauzu, po është shumë punëtor. Sepse I lumt atij për energjinë që e ka. Edhe e bën me shumë zemër. po, se është pak konsumus në fakt kjo Po ky profesion. Energjia me njerëz, duke shkëmby gjatë gjithë kohës, dashurinë e tyre që nuk është as pak që ti nuk don me ju përshëndet, po është e lodhshme një farë forme që flasësh gjithmonë me njerëz. Ai e bën me shumë dashni, e bën me shumë, është shumë I afërt me publikun, prandaj edhe ja kanë shpërbly publiku, e duan shumë. Po. Ka energji të papome. Çdo herë është ky diskutimi që kur dikush në familje e ka një prind suksesshëm, ndoshta qoftë doktor I madh ose artist I madh ose diçka tjetër, thonë që e ka trashëgu, por nëse nuk ishte qenë baba, nuk I shkon djali. Sa e ke pas ti këtë diskutim, lafet të thjeshta, mohabete të thjeshta trupve, nuk është asgjë e lehtë në jetë. Sidomos kur e keni njëri shumë suksesshëm shpe, me depërtu për te lkurës ti është shumë problematike. Edhe me u kriju si identitet vetë. Veçmas, po. Është shumë problematike, 2 herë. Se mas pari konkurentin më të madhe kinë shpe. Po. Edhe kemi edhe shumë artista të ri që kanë qenë trashëgues prindve tyne, edhe ata e dinë se sa e vështirë është. Po. Po që në opinion ju duket sikur është shumë më e lehtë. Faktikisht në fillim të karrierës ndihmon emri prindit ose vllaut motrës, kushdo që është I famshëm. Mirë po aq, është një herë veç, për herë dytë nuk të fal askush. Le mos që sa kohë dhe tash më jenë skenë, ndoshta. Mirë, jemi mësu me pa Ermalin gjithmonë në intervista me pyetjet gjatë ndoshta rreth familjes, po ashtu rreth artit, po kush është Ermali pas jetës së muzikës edhe mikrofonit? Na tregon pak ç'ysh je si person në një përditshmëri tone. Qa mundohesh me zëvendësu gjatë atyre ditëve që je gjithmonë rrugëve, ndoshta edhe në udhëtime, në koncerte? Mundona me plotësu kohën me fëmijë, sepse tu kalu vitet veni nevojën e tyre edhe ma shumë që po kom qef mi pas ma afër, edhe jam bo ma sensitiv me thonë. Ma emocional. Po vitet e Unë nuk po du me të emocionu ma shumë. Jo. Kush ka qenë ndoshta figura përveç ndoshta që e përmendëm Agjen Sabre, edhe dikush jashtë familjes që ti ke ndjek gjithmonë edhe të ka inspiru për nga muzika ndoshta? Nga muzika? Po si fëmijë kam dëgju shumë muzikë tuaj. Kanë qenë Boyz II Men që kam dëgju shumë, ka pëlqyer teknika e tyne, e të këndumit. Tani Craig David u kon një pi favorite kështu si kum pas, si fëmijë, si teenager. Shumë artista. Nuk për momentin s'po kom dëgjuar edhe hip hop shumë. Kom dëgjuar edhe rock, Armendi Vlog, kanë dëgjuar muzikë tuaj, muzikë alternativ rock. Po, në fakt pa i ndëgju mdokët gjitha zhandret nuk mundesh me qenë. Me qiftelia, gjithçka. Po. Ndishysh krejt me hip, për shembull në kjarët e one, nuk ka muzikë që nuk e ngoj. Edhe unë ngoj muzikë me s'ka muzikë keqe, dikush muret mu që ditë. S'ka muzikë keqe, veç do të me ditë me bo, s'përish me thonë. Po, veç performu s'kesh nështë. Po, çdo lloj muzikës e ka të mirën e vetë. Po, definitivisht. Ku I gjem vetëm ma shumë kur I ndëgjon këto muzikë, ndoshta na një që t'lan më shumë shpirti, të relakson? A ka diçka që ti lëshon gjatë rrugës? Po. Qoftë edhe me sharkia ose... Po më gjithçka, ndëgjoj edhe veç instrumentale, me piano që janë, ose me simfoni. Ngoj edhe që shtash edhe marrët edhe muzikë folklorike, rapsodike, që kanë bojnë me temat. Që kanë ditë se ajo është një farë forme e kanë trashëguar historinë. Po, e trajtojnë një temë. Historinë që ashtu e kanë vazhdu me përcjellën për njerëz në bazë të këngëve. Edhe më duket shumë fenomenale ajo. Po. Se çysh e kanë bërë. E ka, po të them, muzika është pa limit. Edhe Tallavaja e ka pak a shumë të shtu një farë freestyle. Po, edhe Tallavaja e ka lezetin. Sa ndëgjon muzikën? Unë muzikë Tallavana edhe kam njerë edhe ndashma kur na bjen edhe me kënu. Po nuk është që e ngoj shumë me ta drejtën. Okej. Në varë çysh e bën, nëse bën dikush mirë. E kanë kritikuar shumë, po. Pikërisht muzikën Tallava. Po, unë thash, në këtë varë çysh e bën ti muzikën, se s'ka muzikë të keqe.
Duke i ditë që i përmende edhe këto ndoshta vështirësitë që i ka ky profesion, s'kemi se si me ikë edhe presionit ndaj publikut, ndoshta komentet ndryshme që muj me u bë. Megjithëse ti nuk je një personazh kështu që je i njohur për shumë komente negative, mdoket që je shumë i dashur për publikun, po çysh i menaxhon këto komentet negative? Po, komentet negative, unë ç'a më thonë, A i sheh? i shoh kanjëherë, sigurisht na njerëz. Dhe bojmë gabime, s'ka njeri perfekt, po nuk kom qef mi po njerëzit me qenë shumë të dhënë, shumë edhe vulgar në shprehjet e tyre që i kanë në për TikTok e në për komente. Po, shpishot pak ma të gërsu më kohët e fundit njerëzit. Komente, i shoh komente ofenduese, nuk e kam fjalën veç për veti, Të po kurdo. Po. Është e fundit ajo që mundet me bo një njeri me dalë edhe me ofendu edhe me shaj. A e keni diskutu në herë ndoshta me kolegë, pse Për shembull, unë mundet me TikTok qenë ky s'kam agresivitet po, se ndoshta jo kundrejt teje, po të po shojmë kolegët e përgjithësi. tjerë. E kena diskutu, Pse është ky agresivitet? po ndoshta i edhe komentuesve? s'po dim për zotin, nuk s'po di ç'a me thonë. Po shkojmë, është keq me thonë, po shkojmë pak mrapa. Do të më shkojmë ma përpara dhe të jemi shumë të kujdesshëm sidomos me rinin tonë. Nuk po di. Po më vajmë zemra me thonë, po Ndoshta duke i pa edhe këto ngjarje në fakt, komentues, bullizime e tjerë, vijnë nga një mendje ngushtësie. Kështu që pikërisht kjo na çon është e mbrapa. vërtet. Se sa më shumë që të lexojmë, të shohim, shëtisem, njerëz nuk merren edhe aq Sa shumë ma të informuar, sa ma... me thashë theme ndoshta. Po te na gjithmonë Po janë jo, këto thashë theme. thashë themet fjalë, hajde keq çdo gjë, po ofendimi. Ofendime. Me qel një account fake edhe me ofendu me shoh deri në pikën ma të olt më shme, s'po di. Diçka jo normale, jo njerëzore. Kur fletni për profesion, në shembull, duke ditë se tash ndoshta edhe ke edhe djalin në një moshë që ndoshta diskutoni, çka sugjeron Ermal? A i sugjeron që me u fut kësaj bote ndoshta apo Unë kom qef me lanë të lirë. Mhm. Fëmijët do të me lanë i lirë. Do të me... Fëmijët i rrejnë gati deri në momenti që është që mund me gabu diçka, mirë po për jetën, për të ardhmen, unë mendoj që do të me lanë të lirë edhe me ditë vetë. Se mu kriju vetë ai si identitet edhe me ditë vetë në të ardhmen se çka. Si karakter. Po a ka shpreh ndonjëherë dëshirën për me u bë këngëtar? Ka qef se... Se ndoshta ato të po ty edhe plus gjyshin. Po, muzika, sporti, këto dojnë talent, nuk është veç dëshira, është talent. Mirë. Çka ka tjetër talent Ermali përveç muzikës, që na nuk e dim? Talent, muj me thonë, ma kanë thonë plot, kom pas qef shumë arkitekturën. Okej. Dizajnat më pëlqen e bukura, më pëlqen kombinimet e mira, më pëlqen, dimi do pak, qa do me thonë në talent. Nuk e di, thash edhe marrët se kom paramendu jetën të bo një pun tjetër, përveç kësaj. Në një profesion kuzhinjar, kështu se shë vite? Kuzhinjar, po, me hongër po, me përgadit jo. Për me hongër, ka njerë të isha kësha punu një punë, për shemë, që rrinë derë të kuzhinës, edhe me provu se të lëmpjat me thonë që kjo bën, që kjo s'bën, adin. Mi testu pjatat. Është ndoket një emision që i testojnë kështu, ushqimet. Qatë kom ushqim, dhe shka më tërhek. Për shjetë edhe rezultati, për shkam që ka me buhet, nuk kom ato komplekse. Jo, je fan si ushqimit, apo? Po, mërë qysh jo. Edhe si krejt, po besoj. Po, a e motivon e herë vetën kështu me thonë që po hin dieta ekstreme, ose dieta... Një dieta më zgjat 2 ditë. Heq nuk kam, më thash, në atë drejtim s'kam disiplinë. S'moj heq, nuk kam... Nuk i rezistoj ushqimet. Ja, si rezistoj. Që për shembull babi, ai ka shumë disiplinë të madhe, saj përket se thaj ai han 2 herë sone, po din me nal vetën. Po. Dhe ka një herë për shembull ai 5 ditë, 6 ditë veç ushqimet lehta, veç sallata, misht bardh. Ka një herë ulët tani thot një krelon me duça, thot pe dua dhe han komplet. Një tepsi edhe tani 6 ditë apet të jetë. Strikt në dietë. Ti se ke binda alo vetën, mja prish vetit për ushqim për sa të arsye. Se di. Nashta i vjen momenti. Me agjeru, a ke agjeru, se ta është përdojnë? Po, me agjeru. Pa ka shumë si e njëjta është, po veç e ke nështë ta... Nuk e kom agjeru komplet si vetë, këtë vetë se kom qenë edhe i smut. Mirë po. Cila është motoja jote, Ermal? Që ndoshta, kur i ki këto vështërsi që i përmendëm edhe më herët,
bazohesh atë fjalë. Shpesh krejt njerëz të kemi nga një fjalë, kështu që në një farë forme mundohemi me motivu vetëm pas asaj. Nuk po di. Dikush thot një jetë e kemi, dikush thot. Jo, unë gjithmonë i vej detyra dhe qëllime vetit. Gjithmonë punoj me synime në jetë. Nuk kom qef me mi kas një ditë kështu pa lidhje. Po. Gjithmonë kom i qes vetit detyra, obligime, këtë mujnë tjetërin me radhë. Edhe kur menon diçka, njeriu kur i vën vetit qëllime, mendoj që ja del sidomos 70%, 80% ja del. A e konsideron veten që je i rrapt në këtë farë pjesa Jo, me veten kështu? jam i disiplinuar në punë shumë edhe punëtor, nuk i pritoj hiç punës. Edhe tash më kam mësu edhe qashtu prej fillimit jam mësu edhe nuk muj mas me nal veten. Okej. A mendon që tash për momentin këto këngë që i përmendëm që the se në të kaluarën kanë qenë këngë më të mira, vepra më të mira ndërsa se sa ditët e sotme? A mendon që Nashta mu po më duket, po di përbes, po ka qenë edhe shija ma tjetër. Ose ndoshta na tash vish ndjenja nostalgji për atë farë kohe. Ndoshta edhe këto këngë që tash mas 20 vjetë. Po. S'po di. A ka rastisht Po si kvalitet kanë qenë më të mira këngë përpara. A ka më shumë tash ndoshta marketing të këngëtarët se sa talenta ose se sa që prodhojnë një këngë të re dhe të bukur që i mbijeton kohës deri dikun. Nuk po di. Më shumë se 2 muaj. Na po bojmë kohët e fundit këngë bëj sa për me zgjatë 2-3 muaj. S'po di. Sezonale. Nuk po ka këngë më evergreen. Këngë që jesin gjatë, që jetojnë gjatë. Kjo është tregu domethënë. Në çfarë sezoni jam që si këngë do të bane. Vetë kem fajna, unë s'be vaj sa i kërkan. Po, tash u bo jeta më shpejt, unë kam obligime shumë ma shumë se përpara. Se i kam edhe 4 fëmijë të i rritë dhe nuk po jam qaq që shkoj edhe rri në studio për shembull 3 ditë, 4 ditë. Tjetër nani jam në udhëtime non-stop. Unë veç në këtë muaj kom pas jemi në muajin maj kam 21 fluturime, që ka qenë e tepërt. 21 fluturime. Po. Për sa muaj? Për një muaj. Për një muaj. Po. Më ka rastis që ashtu pak edhe për qef edhe me punë, po. Jashtëzakonisht shumë. Edhe koha, periudha kur ti pushon, s'ka domethënë s'është vera, dimri s'është për ty. Kohën kur pushojmë. Pushojmë sa dush, s'është problema e punë. Mirë, Ermal. Nëse flasim për një treg të tillë, pra që thu se nuk mundesh me nejt shumë gjatë në studio edhe nuk mundet mja kushtu kohën e duhur për me kriju diçka pak më që i qëndron kohës. A mundi me po thonë nëse që bojmë këngë, ç'është me thonë, vetëm për një sezon, ndoshta të verës. Këngë jo komerciale, po është më e vështirë me depërtu edhe me u ndëgju, nuk po di. A duhesh me qenë në këtë treg më i zgjuar, shembull, apo më i talentuar? Dyat. Dyat, nuk është krejt e talenti. Është e menaxhimi, është e koha, është bashkëpunimi me këngë që Për gjithë ata që dëshirojnë, edhe ose ndoshta janë. Pa talent mas pari nuk ka kush pse futet këtë drejtim, se një këngëtar që duhet mas pari me kënu live, unë ja fusha sugjeru edhe këtyne rrymave të reja, mujnë edhe ata me performu live, me bo një band mirë. Po. Nuk është problem mo. Ndoshta edhe covera, shambull, sa për... Po, cover, ose performanca live është edhe me gabu, është e falqme se je live. Po edhe zgjuarësia, ndoshta mënyra e targetit marketingut. Nuk i edhe reperat me shku në Amerikë, për shembull, nuk ka reper që se njen një instrument, piano, gitare. Është mirë me njohë një instrument, është mirë. Cilin instrument e njen? Unë piano. Piano. Po, pianino. Edhe, a e ke interpretu ndonjëherë kështu ndoshta në njëra Ka njëherë, po. Tua? Po, ka njëherë, po. Ka raste kur. Po jo, janë gjanat e ndamë, unë kam grupin tem, ata performojnë, unë knaj. Mirë, Ermal, me që jemi edhe drejt fundit të kësaj intervista, do doja me ditë se kur do të ndalësh e së kënduar, ndoshta do ta ndaloje profesionin edhe pse unë uroj që t'jetë sa më gjatë. Po, uroj që t'jetë sa më gjatë. Me çfarë do doje ndoshta të kujtoni njerëzit? Me çfarë këngë? Me cilën këngë ose... Po, për shembull, Shqipëri mu më njohin krejt me këngën e albumit të parë, Për një dashuri. Për një dashuri. Gjithmonë ma përmenin atë këngë, është si pasaporta jam në qysh atje. Kosovë ka shumë këngë që mi përmenin. Ka të lloj zhandrit, so ne kam manovru me zhandrit, nuk kam nejt veç me një zhandrit. Nuk e di me cilën.
Ka shumë kong të mira që unë i pëlqej, ka shumë kong mira që si pëlqej hiç. Një nën kong, cilën e kishe hek ndoshta nga repertuari, që duket që plot për ves. Vallai si t'ja nisin do kanë herë më herë thon next. Hec mi don shpirti. Nuk e di për kohën më pa dok mirë tani u pa ta bu pishman që i kum vu. Po ka shumë kong që më pëlqejnë. Ndoshta me ato një jamën një kongë tani veç i shkojnë i shtohen vjusa se krejt shkojnë edhe dëgjojnë pse po do ne hek. Se di, ka plot. Nuk e di për zotin për momentin, nëse po di mi ndasë, unë i kam për 1500 kong. Për 1500 kong? Fal, për jo më çfarë 500. I kam ma tepër se 200 kong. A se 200 kong? Okej, ja ke thirr vetë edhe një 300 mi bo. Po, pa që mjetë edhe duhet me i bo. Ermal, unë të falenderoj shumë, edhe pse e di që rollit daljet në fakt i kish shumë të rolla, për gjithë ata që të njohin. Jo, është klasi për mua edhe më pëlqen edhe natyra e emisionit tënë. Është ma serioz edhe ty turoj me të ecë mbarë edhe i falenderoj për çdo sen duhet me falenderu publikun tonë, sepse ata janë ata cilët na mbajnë ose nuk na mbajnë më në skenë. Eksakt, edhe unë po ashtu. Edhe s'mujna me bo kompromis na me publikun, me thonë ti dosh me ndasht mu patjetër se unë jam ma i mirë jo. Po. Dosh me tregu. Ose të zgjedhin ose të bojkotojnë, kështu që s'bëhet llaf. Për këtë arsye ndoshta edhe ki ditë i ke qenë i zgjuar që i ke mbajt publikun afër vetes. Po do të me bo edhe me dashni këtë punë. Po. Do të me pasion. Po i bashkangjitëm edhe unë këtij falënderime. Edhe po e përmbyllim këtu me të dashur të distriktit. Unë ju ftoj të na ndjesni edhe në epizodat të tjera në kanalin tonë YouTube dhe në gjitha platformat e rrjeteve sociale. Së bashku do të shihemi përsëri të dielën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.